Të ndëruar shikues, përshëndetje, po nisi magazinën Info Plus, në të cilën ju sjellim informacionet kryesore të ditës. Ministrat e Bashkimit Evropian janë duke diskutuar në takimin e Këshillit të çështjeve të përgjithshme për paketën e zgjerimit të bllokut evropian. Pritet të miratohen edhe konkluzionet, ndonse ka pasur paralajmërime se ato nuk do të kalojnë, pasi Hungaria ka paralajmëruar se do t'i bllokojë me veto. Për të kuptuar më shumë informacione, do të lidhemi drejt për drejt me korrespondentën tonë në Bruksel, Gjerasina Tuhina. Përshëndetje, Gjerasina. Cilat janë të reja nga takimi ministrave të BE-s? Po vazhdon akoma debati sa i përket pakës së zgjerimit, është ky moment më i rëndësishëm politik për shtetet që bëjnë pjesë në zgjerim edhe për bashkimin evropian, për dallim nga vitet e kaluara, kësaj rave, pos shteteve të Ballkanit, në pakët të zgjerimit bëjnë pjesë edhe shtetit e partneritetit për të lindjes, përkatësisht Ukraina, Moldavia dhe Gjeorgjia, dy të parat presin dritën e gjelbër sa i përket hapjes e negociatave të antarësimit, ndërsa Gjeorgjia shpreson që të merë statusin e kandidatit. Pikrisht këtu që ndronë edhe problemi, sepse Hungaria ka paralajmëruar që eventualisht do e blokoj miratimin e këtyre konkluzave, sepse nuk lejon hapjen e negociatave të antarësimit për Ukrainën, e rrjedhimisht me që të gjitha këto çështje janë në një pako, rrezikohet edhe mos të miratohen konkluzat si të tila. Kjo është arsye përse sot ndonë se është praktik që në nivel të ministrave të parafrohen qëndrimet sa i përket negociatave të antarësimit, por që vulla politike të meret në nivel të takimit të liderve, është vendosur që nga drafti konkluzave për ditën e sotme të hiqet referenca sa i përket rekomandimeve për hapjen e negociatave të antarësimit në mënyrë që pjesa tjetër e pakës së konkluzave mos të pësoj dhe të miratohet, andaj dhe shpresohet që të shkohet në këtë qëndrim, por kjo gjithashtu do të thotë se në takimin e të entës dhe të premtës, kur takohen shefët e shteteve dhe qeverive të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, do të ketë debat të ashpër, debat maratonik, me epilog të paqartë nëse Hungaria do të heqë dorë nga vetoja, sepse është ky vendim që merret me unanimitet, madje është rekomanduar që të gjithë të anulojnë planet për fundjavë, sepse nuk përjashtohet mundësia që punët e samitit, punimi të hyjë edhe gjatë kësaj fundjave, përkatësisht deri së paku të shtunën e mbasë dhe të djelën. Gjerasina, në konkluzat e BE-s, BE-a u referohet në fakt edhe shteteve në veçanti. Kësaj radhe kërkohet nga detyrimet e marrëveshjes së orit të përfshihen edhe në procesin evropian si për Serbinë, po ashtu edhe për Kosovën. Po, dhe këtu është më problematike për Serbinë, ndonë se tekste si i tillë nuk do të pësojmë ndryshime, vetëm është çështja a do të miratohet apo jo. Problematike për Serbinë ka të bëjë me faktin se do të kërkohet që më së largu në muajin janar, detyrimet nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve me Kosovën, përfshirë edhe aneksi zbatimit i miratuar në Ohër, të përfshihet në kurrizet negociuese të antarësimit të cilën Serbia e zhvillon me Bashkimin Evropian për gati një dekadë. Edhe Kosova do të ketë detyrime, edhe nga Kosova do të thuhet se detyrime do të përfshihen në proceset evropiane, mirë po në rastin e Kosovës kjo është pak më neutrale, ka më shumë ambiguitet, marë parasysh se në proceset e integrimeve evropiane, Kosova akoma nuk merr pjesë drejt për së drejti, sepse mbaj mend se në vjetor të vitit të kaluar vendi aplikoi për marrjen e statusit të kandidatit, por ky aplikacion akoma nuk po trajtohet, pikrisht për shkak të peshës mosmjose. Në këtë kontekst, në aspekt praktik, do të jetë shumë e rëndë për Serbinë, sepse qelqysh në janar, tani do të ndryshoj korniza negociuese dhe rrugtimi evropian i Serbisë, shpejtësia e negociatave të antarësimit që do i ketë Beogradi me Brukselin, do të varen drejt për së drejti edhe nga niveli i zbatimit të marveshjes së Ohrit dhe asaj të Brukselit të shkurtit. Nga ana tjetër, në këto konkluza, si të rasti i Serbis, ashtu e të rasti i Kosovës, shprehet shqetësimi thell për situatën e siguris në veri, dënohen sulmet e 29 majit dhe 24 shtatorit, në rastin e 29 majit ma dje thuhet se sulmuesit kanë qenë të përkatësis sërbe, kërkohet nga Serbia që të punoj drejt
çuarjes para drejtësisë për të gjithë ata që janë përgjegjës si për sulmet të 29 majit, ashtu edhe për sulmin e Banskës më 24 shtator, dhe thuhet se fatkeqësisht Serbia nuk ka bërë asgjë, nuk ka bërë mjaft në këtë drejtim. Dialogu gjithashtu të merë një hapësirë të veçantë në të dyja konkluzat, shprejt keqardhje pse asnjë rapar ngjec në procesin e zbatimit të marrëveshjeve të dakorduara deri më tani, kërkohet nga palët që me konstruktiviteti qasen procesit të dialogut, të nisin pavonesa dhe paparakushte zbatimin e të gjitha marrëveshjeve, përfshirë këtu edhe Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë, dhe në këtë kontekst përshëndetet propozimi i fundit i 21 tetorit sa i përket draftit të statutit të këtij organi që duhet të formohet në Kosovë dhe kërkohet nga Prishtina zyrtare që të nisë të zbatoj të njëjtën. Nesër po ashtu do të mbahet edhe samiti i BE-s Ballkani Perëndimor, ku pjesëmarrës do të jenë liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kosova do të përfaqësohet nga Vjosa Osmani. Çfarë pritet nga ky takim që tashmë është bërë i rregull dhe organizohet një herë në vit? Ka edhe elemente të tjera që mund të dalin nga ky takim? Po, është samit tashmë i krijuar i rregull që mbahet një herë në vit. Në dy dekadat e fundit, samitet me Ballkanin Perëndimor mbaheshin periodikisht, që nga viti 2020 pra u bë praktik, u bë rregull që të mbahen një herë në vit. Siç ka thënë ju, Kosovën në këtë samit do e përfaqësoj presidentja Vjosa Osmani, do e ky edhe një rast që Bashkimi Evropian të konfirmoj se është i gatshëm të pranoj shtetet e Ballkanit në familjen evropiane, mirë po se kjo gatishmëri nuk shkon pa kushte, duhet të punohet drejt reformave, drejt sundimit të ligjit, referencë veçantë edhe në deklaratën përfundimtare, dhe këtu do të ketë në lidhje me dialog, do të tërhiqet vërejtja se palët nuk mund të ecin përpara pa përparuar në dialog. Gjithashtu, plani i rritjes që u prezentua në tetore, që konsiderohet një plan Marshalli për Ballkanin, do të konfirmohet ndaj shteteve të Ballkanit, gjithashtu në rastin e Kosovës dhe Serbisë, do të konfirmohet se pa përparim në dialog, asnjë shtet nuk do të gëzoj nga këto mjete financiare, por gjëja më interesante dhe më e veçantë në këtë deklaratën përfundimtare i referohet çështjes së sankcioneve kundër Rusisë. Është gjuhë e ashpër, është gjuhë e prerë, do të kërkohet nga të gjitha shtetet anëtare jo vetëm vendosja e sankcioneve, por edhe lufta kundër anashkalimit të mundshëm të këtyre sankcioneve, me porosin se përkrahja ndaj Ukrainës do të thotë përkrahja e vlerave evropiane. Sotëm se është interesant dhe e veçantë kjo pjesë, sepse këtë deklarat do e miratoj 27 liderët e Bashkimit Evropian, ndërsa pritet që 6 liderët që e përfaqësojnë se cilin shtetë rajonit të përshtaten me këtë deklarat. Dhe përderisa për 5 shtete, kjo nuk prezenton ndonjë problem të veçantë, mbetet të shihet nëse Serbia, i vetmi shtet që nuk ka vendosur sankcione kundër Rusisë, refuzon ta bëjë një gjë të tillë, do t'i përshtatet kësaj deklarate. Zyrtarët evropian këtu thonë, përshtatja me këtë deklaratë nuk është detyrim, mirë po, mos përshtatja me gjitha të dërgon sinjale për orientimet geostrategjike të shtetit i cili eventualisht do të refuzoj që të përshtatet me tekstin e deklaratës. Gjeracina, kam edhe një pyetje për fund, në fakt nëse mund të pritët ndonjë takimi krye negociatorve brenda kësa jave, apo javës tjetër, për fakt se tani hymë në BE-ja, hymë në pushim të festave? Po, praktikisht është kjo java e fundit e punës në Bashkimin Evropian. Dje në Bruxelles ka qenë krye negociatori Sërb Petar Petković, i cilë është takuar me emisarin Evropian për dialog Miroslav Lajçak. Miroslav Lajçak vetë kishte paralajmëruar takimin, mirë po të ndara, jo të përbashkëta me dy krye negociatorët, njërin e ka zhvilluar, tjetrin me krye negociatorën e Kosovës, Besnik Bislimin nuk dihet nëse apo si do e organizoj, mirë po nuk do ketë takim të përbashkët tre palësh, ajo tashmë është e qartë, sepse tani po punohet drejt përfundimit të tekstit përfundimtar të draft statutit për asociacionin dhe palët po dërgojnë komentet e tyre në mënyrë që ky tekst të finalizohet. Ajo çfarë bën tutje për te kësaj Bashkimi Evropian është rishikimi mënyrave si të fuqizohet marrëveshja e Brukselit të shkurtit dhe e ohrit
e Marsit, sepse mos harojmë, kemi mungesë të nënshkrimit për shkak të refuzimit të presidentit serb që ka bëjë këtë gjë, dhe ndonëse me deklaratën e Josep Borrell me 18 mars konsiderohet se marrëveshja është ligjërisht detyruese, është dëshmuar në praktikë se palët nuk po e zbatojnë, e sidomos jo Serbia e cila tashmë e ka demonstruar, edhe praktikisht jo vetëm deklarativisht se nuk do i respektoj pikat e disa nga pikat e kësaj marrëveshje. Andaj gjatë vitit që vjen po shikohen mundësit si të formalizohet edhe një herë kjo marrëveshje e mos të ketë nënshkrim sepse është e qartë se Beogradi nuk do ta nënshkruaj. Në këtë kuptim të kthejmë tek pyetja jote menet, takime të përbashkëta as të kryenegociatorëve e as të liderëve nuk do të ketë së paku si vjen. Faleminderit shumë për këto informacione dhe për çdo zhvillime që në fakt po ndodhin në Bruksel dhe ngjarjet të cilat pritet të ndodhin nesër dhe deri në përfundim të kësaj jave. Vazhdojmë magazinën Info Plus me informacione e tjera të ditës. Ish deputeti Haxhi Shala është dërguar në gjykatën speciale në Hagë, ka bërë të ditur avokati i tij Gjevdet Smakiqi. Avokati Smakiqi për marrjen e Shala gjatë së hënës ka thënë se konsideron që se ai nuk është intervistuar, thjesht është ndaluar. Ish komandanti i UÇK-s Haxhi Shala, i njohur me Novken Topi, u arrestua dhe u dërgua në zyrat e Uleksit të hënën. Familjarët kanë bërë të ditur se Shala dyshohet për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, por se nuk ka informacion zyrtar nga specialia lidhur me këtë. Ndërsa, zëdhënësi i zyrave të prokurorit të specializuar Christopher Bennett ka theksuar për të kënd se nuk mund të japi informacion e shtesë për rastin në këtë moment. Prokuroria speciale e Kosovës e kaftuar të akuzuarin Dejan Racic, ish pjestar i forcave rezervë ushtarake të Serbisë që të marë pjesë në seancën fillestare me 20 shkurt të vitit 2024, pasi dyshohet se ka kryer veprën penale krime, lufte kundër popullsisë civile. Në njoftimin e prokurorisë i bë thirrje Racicit që të dorëzohet dhe të paraqitet sa më shpejt në gjykatën themelore në Prishtinë, që kjo çështje sipas tyre të zhvillohet me prezencën e tij. Gjykata i bën thirrje çdo personi që ka informacion relevant për vendodhjen e të akuzuarit që t'ia komunikojë atë informacion policisë së Kosovës me qëllim të sigurimit të prezencës së të akuzuarit Dejan Racic në këtë çështje juridike penale, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Pas lajmit për vdekjen e avokatit Andrew Strong, mbrojtës i ish kryetarit të kuvendit Kadri Veseli, trupi gjykuesi kryesuar nga Charles Smith ka vendosur që t'i anuloj të gjitha seancat e parapara për këtë javë në gjykatën speciale. Vendimi për anulimin e seancave ka ardhur pas kërkesës së avokatit Ben Emerson, mbrojtës i Veselit. Kjo përfshin shqyrtime gjyqësore të planifikuara për të martën dhe të mërkurën. Strong ishte avokati i ekipit të mbrojtjes në rastin e Ramush Haradinajt në Hagë, po ashtu edhe i ekipit të Kadri Veselit, i cili tashmë gjendet në paraburgim. Të gjithë në salën e gjyqit dhe shumë persona të tjerë jashtë salës së gjyqit do të vajtojnë sot vdekjen e parakoshme dhe tragjike të shokut dhe kolegut ton, Andrew Strong. Mbas se nuk keni të gjithë të qartë, as mbas se mos jetë e dukshme për të gjithë ju, por Andrew dhe të gjithë ne në ekipin e ti nuk kemi thjesht kolegë. Kemi qënë miq të ngusht për 25 vjetë. Unë njoh me personat në Kosovë, jashtë zakonisht shumë, fliste Shqipë, mësoj të fliste Shqipë. Dhe ishte një person i shumë i angazhuar, si një person i huaj. Ishte shumë i angazhuar për krijuar, për të ndihmuar një Kosovë të pavarur dhe të lirë. Ishte një njeri me shpirt mirë, plot dije dhe miku më i ngushtë e besnik që mund të ketë një person në këtë jetë. Andrew ishte interesant, ishte i përkushtuar, ishte person që do ta mungoj, do na mungoj të gjithë. E kemi përcjellë mbushëllimet tona e familjes së Andrew. Do bëjmë një pushim shumë të shkurtër tani
për të shqyrtuar kërkesën tuaj nëse do të anullojmë seancat, besoj se ju do të thoni që këtë e vendosë kryegjykuese, ne vendosëm. E miratojmë kërkesën. Në munges të kuorumit ka dështuar mbledhja e Komisionit Hetimor Parlamentar për Rezervat Shtetërore, kjo pasi deputet të pozitës nuk mërën pjesë në mbledhje. Nga opozita thanë se një ditë më parë janë dakorduar që mbledhja të mbahej sot. E kemi pasur një dakordim që sot të mbahet takimi, por si e shini deputetët e televizijës vetëvendosje nuk janë paraqitur. Sot kemi pasur në rënd të ditës dy pika të rëndësishme. Ne do ta mbyllim këtë tentativë të takimit me keqardhje, duke shpresuar që do të mbajmë takim tjetër shpejt, tha kryetari i komisionit nga radhët e PDK-s Rashid Çalaj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se ndihma për familjet e cenueshme është prioritet i qeverisjes së tij. Në konferencën e donatorëve për strehim të qëndrueshëm të familjeve të komuniteteve joshumisë të kthyera në Kosovë, Kurti tha se 380 familje kanë përfituar material ndërtimor për strehim. Madje tha se shpreson që deri në takimin e radhës të sigurojnë strehim për të gjitha familjet në nevojë. Jam shumë falenderoz për humanitetin e agjencioneve që kanë ndihmu me ndryshu këtë fakt të thjesht në kohën kur po mundohemi me i qejtë një zgjidhje të qëndrueshme. Dhe po ashtu jam shumë mirënjohës që këto familje kanë strehim dhe nuk flejnë më në një tent dhe se sot kemi një mënyrë për me siguru një zgjidhje afatqate për qasë të familje që të flejnë të sigurta dhe të nxehta me mendjenjen se kanë shtëpi. Strehimi i familjeve më të cënueshme të Kosovës është prioritet e qeverisë tonë. Këtë vjet kemi nda financim për më shumë se 380 familje nga komunitetet joshumicë që do të përfitojnë nga banimi i përmirësum për përfshihen këtu familjet që kanë marrë materiale ndërtimore, si dhe financim për shpitë reja nga kjo ministri për komunitetet dhe këthime. Ju sillim informacionet kryesore nga arena ndërkombëtare. Izraeli ka vazhduar me sulmet në rripjen e Gazës. Një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit ka thënë se SBA po i bën presion Izraelit për kujdes ndaj civilëve, ndërsa sot pritet që Asambleja e Përgjithshme e OKB-s të miratojë një rezolutë për armpushim të menjëhershëm. Kuas këtë material dhe informacionet e tjera mund t'i ndiqni në vazhdem dërsa këtë edicion të magazinës Info Plus e përfundojmë këtu për sot, pasi RTK nga ora 17:30 do të transmetoj ekskluzivisht ndeshjen e basketbolit me Sigal Prishtinës dhe skuadrës Malazeze Pleblja e vlefshme për Ligën Ballkanike. Po ashtu ju informojmë se transmetuesi publik e ka siguruar të drejtën e transmetimit të gjitha ndeshjeve të Sigal Prishtinës në garën Ballkanike të basketbolit. Vazhdoni të qëndroni edhe me tej me televizionin publik të Kosovës.